Përshëndetje. Ngjarjet e fundit që kuspak ka ndaluar një gazetar për 10 orë duke marrë atë në pyetje për një burim në një informacioni dhe natyrisht kontrollin e banesës së tij, makinës apo çdo gjë tjetër që ai disponon, vendit të punës me gjitha zyrës që ai ka, vërteton dhe një që shteti në Shqipëri, shteti së drejtës ka rënë. Kjo është i këmban alarmi dhe duhet të them sepse nga naturisht jeta jo në përdisme dhe kudo, i shikojmë qytetarët të cilët i ngushtohet pa fundësisht liria. Kuptohet qartë që në Shqipëri tashmë është instaluar një regjim dhe kjo nuk ka pikën e dyshimit, por problemi i me është kur organi lizbatuese si që janë SPAK-u apo BKH-ja dhe mbi të gjitha gjykata që do të jetë garanti i kushtetutës dhe ligjeve që burojnë prej saj, janë kthyer në një noter të organit akuzës. Nuk është në praktikën e prokurorive perëndimore apo gjykatave që të ndalojnë dhe të pyesin gazetarët për informacionin. Gazetari ka lirinë e tij, është liria e medias, është e garantuar në Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut. Është e garantuar në kushtetutë dhe natyrisht liria e fjalës është mbi parimi bazë i një shteti të së drejtës. Arrestimi dhe ndalimet dhe burgosit e gazetarëve ne i kemi pamje të qarta në vendet Orientit, siç burgosen në Rusi sot nga regjimi Putinit, natyrisht burgosen edhe në Turqi nga regjimi Erdoganit, por në një vend si Shqipëria, të cilët sot, pikërisht sot, kërkon që të bëhet antare e të bëhet të hape negociatat për të hyrë në Bashkimin Evropian dhe të arrestohen, të ndalohen dhe të shantazhohen, të kontrollohen banesat, e pa natyrisht edhe pa avokat duke i mohuar dhe këtë të drejtë që është minimalia për kontrollin e banesës. Një gazetari, kjo është i këmban alarmi dhe unë po ju them se diktaturat nuk instalohen me njëherë. Diktaturat instalohen nga pak çdo ditë. Dhe unë po ju them, ta gëzoni drejtësinë e re, të kapur tashmë nga regjimi, një drejtësi e kalbur dhe shpresoj dhe besoj që të kthjellohen qytetarët dhe ta kuptojnë që Shqipëria tashmë po është në regjim.